Të gjitha farmacitë e qarkut të Korçës janë lajmëruar për të mos shitur më medikamentin e llojit ranitidin, për të grumbulluar sasitë që kanë dhe për t'i dorëzuar prandepove farmaceutike. Ky urdhër vjen pas alarmit të ngritur nga Organizata Botërore e Shëndetësisë, lidhur me rrezikshmërinë që mund të paraqesë ky lloj medikamenti, i cili duhet thënë se ka qenë mjaft i përdorshëm gjerësisht nga populli edhe pa recetën e mjekut. Presidenti i urdhrit të farmacistit për qarkun e Korçës, Elda Zavalani, thot se nuk ka vend për panik. Ajo shpjegon se pacientët që mund të rrezikojnë nga përdorimi i ranitidinës janë ata kronik, të cilët e kanë përdorur këtë medikament për periudha të gjata kohore. Me një lajmërim që na është bërë të gjithëve, është dhënë që sasia që disponojnë të grumbullohet, të paketohet dhe t'i kthehet depove të caktuara farmaceutike me anë të një proces verbali, i cili do shkarkohet ky bar edhe nga inventari jon. Pra nuk do recetat me ranitidin nuk do ekzekutohen. Dhe ju të rregjë vëmendjen dhe farmacistëve sepse ranitidin ne shpesh e kemi dhënë dhe pa recetë, nga që në dozë të vogël 75 mg ajo është over the counter në botë, por ne e kemi dhënë me thënë të drejtën. Të mos jepet më. Të mos jepet më deri në një urdhër të dytë, deri në një studim të dytë, dhe deri në një përmirësim të cilësisë nga ana teknologjike të këtij medikamenti. Nuk është për të bërë panik. Ranitidina është një antihistaminik H2, i themi ne, me veprim antiacid, siç e dimë, për të mbrojtur stomakun nga problemet ulceroze, nga ulcera që mund të shkaktohet, për të luftuar gastritin dhe aciditetin e shtuar të stomakut. Këtu nuk bëjmë fjalë që një pacient piu 10 tableta ranitidinë dhe u sëmur, ose piu 20, ose piu 30. Bëhet fjalë për të sëmurët kronikë, të cilët janë të detyruar që të mjekohen me këtë ilaç për një kohë të gjatë, me këtë medikament. Dhe për momentin, është dhënë urdhër që ranitidina, të gjitha markat që janë në tregun shqiptar, të tërhiqen nga tregu. Ranitidina rezultoi që në një përqindje, si që thash, do me thënë, në shumë të vogël, mund të ja probleme. Pra mund të ketë një molekulë e cila mund të ketë një proces kancerogen, pra tjetë e lidhur me një enzime që mund të marë pjesë në procese kancerogene të organizmit. Por kjo nuk është e vërtetuar, është vetëm një hipotezë. Por Organizata Botërore e Shëndetësisë dhe Farmakovigjilenca janë të detyruar të marrin masa paraprake që të mos kemi probleme në të ardhmen.